Zona e plajit në Durrës ka qenë sot në ditën e dytë të vitit zgjedhja e qytetarve. Via bregdetare nga plepat deri në afërsi të urës së Dajlanit ka qenë mbushur sot me njerëz që kishin zgjedhur bregun e detit për të relaksuar. Një kafe në baret për gjatë bregut të detit. Një shëtitje me familjen e ngushtë dhe shoqërinë. Është tradita që qytetarët kanë ruajtur edhe në këto ditë të para të këtij viti të ri. Qytetarët shprehen se kanë bërë zgjedhje të parë detin për shkak të ditës së mirë me diell. Ne ruajmë gjithmonë kemi dalë me familjen, dalim ditë të para, koha e bukur e mrekullueshme se ka Durrësi. Pse mos dalim? Me gjithë të kohë të bukur që kemi, pse mos dalim me gjinat? Me patjetër. Këto janë ditët më të bukura pas vitit të ri që dalim një shëtitje, pim një kafe. Po, si gjithmonë, duhet ta bëjmë një xhirë bregu detit. Koha e bukur, gjithë të mirat. Me shpresën që ditë më të mira do të rezervoj ky vit, qytetarët përcjellin urimet nëpërmjet kamerës së televizionit Adrianet. Ju uroj Zot mos ardhë më kurrë 2020-a, 2021 qoftë mbarësi, fat, dashuri për gjithë, dhe sa më shumë dashuri për njëri tjetrin se na ndau për zgjalli 2020-a. 2021 qoftë vit i mbarë. Jetë mi mirë këtë viti 2021 dhe inshallah mbarësi e gëzuar gjithë njerëzit. Inshallah presim më mirë këtë vit. Për shumë vjet, ta kalojnë gëzuar gjithë. Dhe si gjithmonë, ata që i gëzohen edhe më shumë festave dhe ditëve plot diell të pushimeve janë padyshim fëmijët e ardhmja.